Të ndëruar shikues, mirë mbrëma, po filloj me edicionin e lajmëve në televizionin e Prizrenit. Ju njohim për fillim e ngjarjet kryesore të ditës së sotme. U përkujtua në 32 vjetorin e rënjës heroike dëshmori kombit Alush Kryeziu. Në Prizren u bën homazhe me ndezje qirinjësh për dy gratë që u vranë nga bashkëshortet e tyre. U përrua libri i veçantë, fotografit që pavdeksuan Prizrenin, i autorit Selahedin Krasniqi. Kompleksi afaristo banesor Eurocenter, i cili ndodhët në zemër të Prizrenit, shumë afër Shadrvanit, vjen me një ofertë të veçantë, duke ju afruar mbi 17.000 metra katror, hapsir me qera, me mundësi blerje. Hapsir deri 5.700 metra katror, e përshtatshme për supermarket, apo veprimtari tjera biznesi. Restauranti familjar me salën ekskluzive të dasmave, me mbi 350 ulse. Mbi 20 lokale të disponueshme për biznese të ndryshme. Çmime të përballueshme dhe zgjidhje të shumta për të gjitha nevojat tuaja. Parkingu i garantuar për të gjithë klientët. Eurocenter, ku biznesi takon mënyrën e re të suksesit. Në 32 vjetorin e rënjës heroike është përkujtuar në varrezat e lagjës Arbana dëshmori i kombit Alush Kryeziu. Familjar, miq, bashkëveprimtar, shepror të lartë të ushtrisë shërimtare të Kosovës, deputet, kuvendar dhe qytetar, të premten kanë përkujtuar me homazhe në varrezat e Arbanës në 32 vjetorin e rënjës heroike dëshmorin Alush Kryeziu. Bashkëveprimtari i dëshmorit Eles Durmishi ka lexuar një letër të ish komandantit të UÇK-s Rushdi Saramati, i cili për shkaqe shëndetësore nuk mundi të flasë, duke thënë se Alush Kryeziu të jetën e tij ja kushtoi aspiratave të dheut, duke u flijuar për atë në moshën e tij më të mirë, duke qenë ndër pararendësit e krimit të UÇK-s, ndërsa në ditën e varrimit të tij për herë të parë është bërë publike edhe funksionimi i Komitetit Kombëtar për Bashkimin e Trojeve Shqiptare. Shperom jes tënde. Morëm forës për të vazhduar dhe vazhduam, por në ato rrethonat e vështira, pikrisht në varrimin tënë bëm publik Komitetin Kombëtar Shqiptar për Bashkimin e Trojeve Shqiptare. Dhe ty të shpallëm dëshmur, se ti dëshmur ishe. Ti me shumë shok, falet jetën për këto troje. Ti dhe shokët tu, i dhanë me kuptu Serbi se një forës e madhe po afrohej, po bashkohej për ta luftuar, për të prezëm për to këstohen ma. Ju ishit pararëndësit e ushtrisë shërimtare të Kosovës, asaj force që i doli zë to këstohen. Luftoj me trimëri dhe të turuam të ikën për vendit tonë. Veprimtari i çështjes kombëtare ish deputetin Ajt Hasani tha se me të njëjtën madhështi ku ishin të tubuar më mira njerëz në ditën e varrimit të dëshmorit, sot po kujtojmë Alush Kryeziun duke vlerësuar lart sakrificën sublime të tij në shërbim të dheut. Është madhështore sot, sikurse në ditën e varrimit ku qindra mijë qytetarë kanë marrë pjesë të nderojnë sakrificën dhe angazhimin e tij në luftën për liri. Të flasësh mbrapa kaq vite nga rënja është një kujtesë mjaft e zhvilluar e gjithë shoqërisë e rrethit që i kujtojnë ato çaste, ato momente, atë ideal që ne kam bajtur gjallë me kohë për kohën dhe që bashkë me Alushin dhe shokët kemi dalë zotat dheut dhe sot e gëzojmë lirinë. Në emër të familjes të gjithë ata që ndëruan dëshmorin jo vetëm me homazhet e sotme, i ka falendëruar djali i tij, Petriti, i cili tha se familja sot me dhëmbje dhe krenari e kujton antarin e saj të shtrenjtë, i cili me veprën e tij dëshmoi se rruga për lirinë nuk kishte kthim prapa dhe se vepra e tij duhet të na shërbejë gjithmonë si motiv për shëndërtimin e Kosovës dhe aspiratave të kombit ton. Kalu shumë vite që 19 prilli na bashkon, edhe nuk na lini vetëm. Është kjo datë që na e kujton humbjen, na e rrit dhëmbjen, por njëkohësisht na e rrit edhe krenarinë dhe vullnetin për shtetë ndërtim, për atë që shumë dëshmorë janë fliju
dhe që na mbetet neve brezit tri që të kontribuojmë në shtetin e lirë që tani besoj që ne kemi shumë atlet, kështu që në emër të familjes, ju falenderoj gjithve që për gjithë të vite me radhë nuk na keni harru edhe keni përkujtu dëshmorin, por ju falenderojmë edhe gjithë ata që kanë kontribu, sepse është fati që disa kanë mbetur të gjallë, disa edhe kanë shku për këtë vend. Dëshmori Alush Kryeziu për veprimtarinë e tij adhetare kishte rënë në sytë spionëve dhe në mesnatën e datës së 19 prillit të vitit 1992 në lagjën Ortakoll, aty i vihet prita dhe pas shpine çollohet me plumba nga policë serboslav, duke mos i mbijetuar plagëve vdekjepruese pasi kishte qëndruar gjatë i plagosur dhe pa ndihmë. Në varrimin e tij morën pjesë mijëra qytetar nga gjithë Kosova për të ndëruar veprën dhe sakrificën e pashoq në shërbim të atdheut. E ndërka që mbrëm në sheshin Shatërvan janë bërë homazhe me ndezje qirinjesh për dy gratë e vrara gjatë javës së fundit në Kosovë në organizim të kuvendit të rinjeve të Prizrenit. Kemi dalë për me i kujtu ato gratë që ishin të vrara të pa fajshëm dhe këto qirinjë janë ndezur për nder të atyre. Këto rase ko gjatë ronda po jenë, po edhe kogja prekse, po duhemi gjithësysh të jemi të porta dhe të parandalojmë këto raste. Nuk po ndihemi edhe aqë sigurta për shkak se gjdo rast po ndodhë pa pritmas, edhe gjdo her po duhemi me qenë shumë matë sigur, po pra me kalimin e kohës duhemi me te i kalu edhe këto. Ne kemi dalur sot që të përkrajim të drejtat e grave, rastet e tila për në të rënditin gjdo dit e më shumë. Kemi dalë për të thënë stop kësaj dhunja që pëndonë shoqëri dhe të kërkojmë përkraje maksimale dhe sigurin dhe i shtetit. Jam pjesëtar i shoqërisë civile, kemi dalë për organizatës, unë personalisht për kovenditimit Prizrenit, kemi pjesëtar shumë këto aktivistat që kanë ardhë për rastin e fundit që kanë ndodhë edhe kemi marrë iniciative me bo aktivitetin edhe sa. Edhe kemi vendosë marë në njërë simbolike me dhezë nga një qiri për rastet e fundit edhe që kanë ndodhë. Sidomos neve sirini në kanë prekë shumë kove të fundit, për shkak që edhe pjesa emocionale ndikohet ma shumë, po na shpresojmë që nuk kanë me ndodhë ma, kena dalë sa dhe pak me ndikum edhe në qytetin e Prizrenit pozitivisht që mos me ndodhë ma këtë raste. E shpresojmë që së kanë me ndodhë. E ndërkaq që të premton Instituti për Aftësim dhe Arsim Profesional Ymer Prizreni ka shënuar ditën e tij. Me një manifestim kulturor, Instituti për Aftësim dhe Arsim Profesional Ymer Prizreni ka shënuar ditën e themelimit ku ishin të pranishëm përveç drejtuesve, stafit dhe nxënësve dhe përfaqësues të institucioneve të ndryshme. Drejtoresha e këtij institucioni arsimor, Mivedete Gavaza, e tha se edhe këtë përvjetor të themelimit po shënoi me sukseset e reja, gjë që po dëshmohet dhe vlerësohet jo vetëm në Prizren, por edhe shumë më gjerë për aftësimin dhe arsimimin e të rinëve tanë. Duke qenë shkollë profesionale nga kjo ndërtes po dalin kuadra me profesionet të ndryshme, të cilet po e gjenë mundësin e bonësimit, për të siguruar vetë vetën, për të ndimuar familjes dhe shoqërisë në përgjësi. Gjithë kjo që po arrijet falë angazhimi tonë të përbashkët dhe jo vetëm kaqë, po ne si menaxhment i shkollës së bashku me tërë stafin dhe me bashkëpunim me komunitetin dhe me përkraje nga institucionet arsimore, kemë obligim që për çdo vit, mandej edhe në çdo kohë, të bëjmë reforma dhe të jemi sa më të suksesshëm në rajon. Gjatë këtij viti shkollor kemi hartuar një varg projektesh, disa nga të cilat kanë gjetur zbatim dhe po zbatohen në vazhdimsi. Pjesë e këtij institucioni është edhe mësimdhënësja teknologjisë informative Mirjeta Hasani, e cila është shpallur mësimdhënësja më dalluar jo vetëm në qendrën ku punon me nxënës, por edhe në nivele më të larta komunale. Ajo thotë se është me fatë që është pjesë e këtij institucioni të rëndësishëm. Fillimisht mendoj që është vlerësim shumë i lartë prej kolektivit shkollës, sepse këta kanë mundësu dhe thë që unë përzgjedhem në këtë nivel.
dhe falë angazhimit, punës, time gati 15 vjeçare si mësimdhënëse etikut në këtë shkollë, besoj që kanë arritur deri këto rezultate. Pastaj e vlerësimi më i lartë që është bën kuadrat nivelit komunës së Prizrenit, duke përzgjedhur si dosja më e mirë në këtë komunë, ka qenë falë angazhimit, punës dhe ndihem shumë e vlerësuar dhe shumë e motivuar që të arrijmë tutje. Si do ta veçonit punën në zonë? Ne jemi këtu për t'i mësuar nxënësit, për t'i ofruar njohuri, angazhohemi maksimalisht për të arritur rezultate, po ndër vite do thot edhe ne çdo ditë mësojmë nga ta, mësojmë gjana të reja, mësojmë mënyra të reja, mësojmë sjellje të reja dhe jemi me fat që punojmë si mësimdhënës në këtë shkollë edhe në shkollat e Kosovës. Në kuadër të shënimit të ditës së këtij institucioni janë nderuar me mirënjohje për bashkëpunim të suksesshëm edhe pronar të bizneseve, ndërsa janë shpërndar mirënjohje edhe shumë mësimdhënës. Për të gjithë të pranishmit u shfaq një program i pasur artistik me këngë, valle dhe recitale nga nxënës. Komuna e Prizrenit përmes një njoftimi ka bërë të ditur se kryetari Shaqir Totaj sot ka nënshkruar memorandum bashkëpunimi me përfaqësuesit e projektit Integra, nxitja e riintegrimit të qëndrueshëm lokal të grave dhe të rinjeve të kthyer dhe njerëzve të cënueshëm lokal në Kosovë, i përfaqësuar nga Fundacioni për Zhvillim të Qëndrueshëm Ekonomik, Preda Plus Kosovë dhe Woentrepreneur, si dhe mbështetjen e Arbeiter Zamariter Bund, ASB. Me këtë rast, mbështetët themelimi 17 bizneseve fillestare nga Komuna e Prizrenit që promovojnë ide krijuese. Do të jenë bizneset të sapo regjistruara që kanë ide krijuese për produkte dhe shërbime, të cilat aktualisht janë të kufizuara ose inekzistente në tregjet lokale, thuhet mëtej në njoftimin e Komunës së Prizrenit. E ndërkaj që mbrëm në kino Lumbardi, është përruar libri fotografit që pavdeksuan Prizrenin i autorit Selajdin Krasniqi. Pjesë e përurimit të librit fotografit që pavdeksuan Prizrenin i autorit Selajdin Krasniqi ishin miqë të autorit bashkëpunëtore për farsullës të institucioneve të ndryshme. Redaktori i këti botimin e Gjatë Qoqa e këtha se ky liber me fotografi për historinë e Prizrenit është jetësimin i endre të autorit Krasniqi dhe është një thesar që në dhurohet në ditën ndërkombëtare të monumenteve. Me bëcën sot, kjo është një nga idetë të cilën Bacasari ka bartur pothuajse vite e vite dhe e ka munduar. Gjithë ata të cilët e njohin, pothuajse për secilin ditë, Bacasari kanë pa me fotografi në dorë, shtëpi në shtëpi, derë në derë, për t'i kërkuar emrat, njerëzit, dhe është një punëtor i paljashëm. Gjithsesi, ky botim është një thesar që po na dhurohet pikërisht sot në ditën ndërkombëtare, të 18 prillit ditës së monumenteve, sepse pikrisht përmbajtja, esenca e këtyre fotografive është monumentet të cilat mburret jo vetëm Prizrenit, por gjithë hapsira shqiptare me këto bukuri. Për rëndësinë e fotografive në këtë libër ka folur recensenti i këtij botimi historiani Parim Kosova. Fotografit kanë qenë në plaka metalike, më vonë në qerq të thatë, edhe fare në fund në celuloid edhe tani këto në kolor. Një pjesë e trashëgimit son është në këllë dhe qëllimisht. Që nga okupimi Prizrenit nga në Sërbis në vitin 1912-13 dhe pikrisht tu jemi në fotografin qëndrore të temit të Prizrenit që pasqyron pjesën më interesante të qytetit dhe pjesën më me vlera të shumë lojta, kemi të bajmë me Urën e Arastës, Qarshinë e Arastës, kemi të bajmë me Shadrvanin, dhe pikrish kjo urë që nga afërsia e Gjamis, deri të afërsia e Urës Gurit, dhe të Gjamia e Arastës ka qenë embullume. Në gjajshëm, si kurse në Firenze, në disa qendra tjera të përëndurisa të është Mosmanë, mjerë po sërbet me marifete të tyre, kishin për një ma përvoj qoftë, kur pushton viset e pashabutve të Beogradit, pastaj të Sanxhakut të Nishit, fillimisht i plaçkisni këto,
Këtu kemi pas dyqane madje jo vetëm edhe të argjentarisë, po edhe dyqane që kanë shitur edhe gurë të çmushëm. Drejtori artistik i DokuFest Veton Urkollari tha se Saledin Krasniqi edhe përmes këtij libri me fotografi të përzgjedhura dhe domethënëse dëshmohet si kronisti më i dalluar që ka qyteti ynë. Ndërkaq ky libër është botuar nga shtëpia botuese Fidani, ku pronari i saj Berat Batiu tha se botimet e tilla janë krenari e shtëpisë sonë. Unë e mbaj mend sepse unë kam punuar në lokal babës. Jam Saledin Lita. Ah, një fotografi, edhe një fotografi, këte e kam gjithë, mos e ki këte, po e njef kush mund tjetë këj njeri, i di tre, po të katër tim, s'po mu i me gjithë, një arkeolog. Sigur atë arkeolog që gërmojnë, ashtu gërmojnë të Saledini, unë e majmë 30 vjetë, 20 vjetë, do shta, dhe botonë libra, gërmojnë gjenë, është, ndoshta për mendimin tim kronisti më i mirë i këtij qyteti. Sepse ky qytet është i madh, është i rëndësishëm, nuk ka si qytet. Dhe nuk kemi faj ne që kemi lindë këtë qytet që duam bëjmë diçka për këtë qytet se është i fuqishëm. Punojmë me Saledin Krasniqin është privilegj dhe është kënaqësi. Sepse puna është atraktive dhe kemi punu rresht për çdo natë 23 ditë për ta përgatitur këtë libër në mënyrë teknike që deri sa më bukur dhe sa më mirë dhe besoj se ka dalë në nivelin e duhur dhe shtëpia botuese krenohet me këto botime që po i bën. E vetë autori Krasniqi, mbërthyer nga emocionet e shumta, mezi gjeti fjalë për të falendëruar të gjithë ata që mbështeten atë në këtë projekt të ri, si dhe të pranishmit në këtë përurim të veçantë. Falendrej dhe që atajnë që kam cokë shumë privilegj. Parimin, Beratin, edhe Magjistër e me Batiun. Pjesë kësaj ngjarje kulturore me pikat e zgjedhura muzikore ishin profesoreshat e muzikës, Alma Leshi Macula dhe Kaltrina Krasniqi. Ndryshe, autori Saledin Krasniqi edhe në të kaluarën ka botuar libra me vlera historike dhe kulturore të qytetit të Prizrenit. Gjithashtu mbrëmë është përruar edhe libri i krijuesës nga Lezhë, Franga Peraj, me titull Reflektimi i Jeshilës. Në organizim të Shoqatës për Kulturë dhe Art Fidani në Prizren, të ajtën u promovua romani autores nga Lezhë, Franga Peraj, i tituluar Reflektimi i Jeshilës, i cili është vazhdimi i romanit Shiriti i Verdhë. Botuesi i librit Berat Batiu, tha se autoria përmes këtyre romaneve shpalos rrugën e rritjes dhe zhvillimit të një individi, si dhe përpjekjen për të gjetur identitetin dhe rënjët në shoqëri. Në përmjet personazhit kryesor, Angës, autoria na shpalos rrugën e rritjes dhe zhvillimit të një individi në një midis të caktuar, duke paraqitur sfida, konflikte dhe objektivat me të cilat duhet të përballet ajo. Në përmjet përvojave të Angës, mësojmë se ajo përpiqet të përmbush aspiratat personale dhe të i harmonizojë detyrat shoqërore me nevojat dhe dëshirat e saj individuale. Publicisti dhe shkrimtari Skënder Zogaj tha se nga romanet e autores Peraj, shumë të rinj mund të mësojnë se si ta transformojnë jetën e tyre. Është kënaqësi e jashtëzakonshme që kemi me shkrimtarin shkrimtarët. Unë them hera parë, po lexoj, mirë po them një shkrimtare të madhe, një motër shumë të mirë, e cila ju ka kthy jetës autoktone shqiptare për të nxjerrë vujtjet, jetën e një brezi i cili po përëndon, sepse po ka lënë me ato të vetët, me përjetimet, me botën, me spilatat, me dramën e madhe të mbrojtjes identitetit, mirë po me karakteristikat të cilat, nëse nuk do t'i përfilin të rritë, dhe nuk do t'i përfilin të rritë, sepse nuk u takon ajo autobiografi që kështë autoria, mirë po jam i bindën se nga këto libra do të mësojnë shumë se si ta transformojnë jetën e tyre dhe si të ecën jetën e tyre.
Në fund, autorja Franga Peraj falenderoi të gjithë për pjesëmarrjen dhe ndau ngjarje interesante nga jeta e saj, të cilat ndikuan në botimin e këtyre romaneve. Kur dal në pension të shi, me menjen time do filloj të shkruaj, jo do filloj të shkruaj, po do të sistemoj ato që kam, edhe do shkruaj që ka ngel në trunin tim. Mirë po fatkeqësisht para 2 vitesh, psova një aksident me makinë, edhe ma preua hovin e punës, se më takoj me përballu edhe mua dhe familjes pasojë të incidentit, po kaloj shumë mirë incidenti, edhe kështu që shkrimet u ban, fillun me u ban realitet, gjithashtu edhe botimet, se për të botu nuk më ka shku menja kur, për me shkrujt po, me botu ja. Promovimi i romanit Reflektimi i Jeshiles u shoqërua edhe me disa pikat e zgjedhura muzikore nga Kaltrina Krasniqi. Është rava tani t'ju përcjellim të tjera informacione të ditës së sotme. Kryeministri i vendit Albin Kurti ka folur për procesin e referendumit të 20 prillit që do të mbahet në 4 komunat veriore, Mitrovicë të Veriut, Zefçan, Leposavec dhe Zupin Potok. Kreu i ekzekutivit tha se qeveria e udhëhequr nga ai është në shërbim të komisionit zgjedhor për këtë proces dhe se qeveria është garantuese se rezultati i këtij referendumi do të zbatohet në plotësi dhe me shpejtësi. Këto deklarime Kurti i bëri gjatë vizitës në fillimin e punimeve të projektit zhërimi rrugës nacionale në nën segmenti Kiev-Dolc. Kurti tha se kryetarët aktual mund të dalin nga zyra, por jo me banda fashiste të cilat sulmojnë policinë e Kosovës se këforin. Kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradina e ka kritikuar kryeministrin e Kosovës sepse sipas tij ai dha asociacionin për Këshillin e Evropës. Haradina e tha se nga çirit e kaluara është ruajtur asociacioni e komunave me shumicë serbe për ta marrë njohjen bilaterale nga Serbia apo antarësimin e NATO. Ish kryeministri e pasi pozitive kalimin në raundin tjetër për antarësimin në Këshillin e Evropës, por tha se po shuhet karta kryesore e Kosovës. Ministri i Mbrojtjes Ejup Maqedonci 24 orë pas bllokimit në kufi me Serbinë të mbi 1500 shtetasve kosovar tha se këto veprime nga Beogradi erdhën pas thirrjeve të Aleksandar Vučić ndaj njësive Kobra. Ai ngriti alarmin se Serbia me çasjen e saj hegemoniste dhe agresive krahasi Kosovës do të bëjë që tensionet të vazhdojnë. Sipas Maqedoncit, këtë e tregon edhe stërvitja që vijon prej 8 prillit në kufirin me Kosovën, ku ushtria serbe poteston armë sulmuese pavarësisht se kamuflohet si një përgatitje për mbrojtjen e territorit. U përkujtua në 32 vjetorin e rënjës heroike dëshmori i kombit Alush Kryeziu. Në Prizren u bën homazhe me ndezje qirinjësh për dy gratë që u vranë nga bashkëshortet e tyre. U përurua libri i veçantë, fotografitë që pavdeksuan Prizrenin i autorit Selajdin Krasniqi. Kaq që dhe për këtë edicion të lajmeve të nderuar shikues, unë ju falenderoj për vëmendjen deri në edicionin tonë të radhës. Mirëmbrëmje.